Më njëzët e dy kori këmbushen plot tre muaj që këshidhi i komunali i Tetovës nuk kam bajtur as një mledhje që nga jo e fundit më njëzët e dy prill, kuru verifikuan mandatit e këshiltarve komunal, por nuk u zgjoth kryetari i këshillit. Nga bdi ja njoftojnë se do të bëhen përpjekje dhe fundit për arritjen e marrëveshjes me VMRO, DPMN-n dhe gjatë ditëve në vazhdim të mbahet mbledhja e radhës. Në të kundërtën kryetaria e komunës Teuta Arifi, sipas ligjit të pushtetit lokal, do të jetë detyruar që të njoftoj kryetarin e parlamentit, i cili duhet të thirrë zgjedhje të jashtëzakonshme për këshillin e komunës së Tetovës. Dukshëm janë parafruar qëndrimet, ka ndryshim nga pozicionet e mëparshme, por ka mbetur edhe diçka për të biseduar. Nga dega e vëmëro, dëpë mënesë në të tofë nuk kanë dashur të japin asë një informatë rrëth negociatave me bëdëin, me arsuetimin se ato tani më zhvillohen në nivel qëndror të dy partive. Asë nga vëmëro, dëpë mëneje, asë nga bdi e madje nuk japin holsi lidhur me pengesën kryesore, që dërim më tani kanë bajtur peng koalicionin lokal mes dy partive që janë koalicion në nivel qëndror. Kërkisa për ndërtimin e një kishë ortodokse në afërsi të qendrës së Detovës ishte kushti kryesor i VMRO DPMNE-s për të mbështetur propozimin e BDI-s për kryetar të Këshillit Komunal dhe për të formuar koalicion mes dy partive ndërkaj që nga vëmëro dëpë më në eja, pretendonin se kjo kërkeset tyre ka qenë pjesë e marveshjes për azjedhore, bashkë me kërkesën për të uthequr me njën nga sektore të rëndësishëm të kësaj komune, si ajo për arsim, ndërmarjen komunale dhe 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 posti drejtorit të njërës nga 5 shkollat e mesme. Për kërkesat e fundit, mësohet se është gjetur zgjidhje, pasi nga sektori për veprimtari publike në Detof, Kuadër Maqedonas do të drejtojë seksionin për arsim, ndërsa pasi ndërmarrja publike komunale u ndan dy ndërmarrje, ujësi dhe higjiena, njëri do të takojë VMRO-s. BDI ka kundërshtuar rash për kërkesën për ndërtimin e kishës, duke thënë se nuk ka asgjë kundër objekteve fetare, por nuk lejojnë që ajo të ndërtohet në tokë publike që duhet të jetë në shërbim të të gjithë qytetarëve. Kërkesa është refuzuar pas i ndërtimi i kishës, ishte para par në një park të gjelbërt nga të në këtë qytetë.